Bravo, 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 bravo. Nochina Hotel. Ciao, buon, ciao tra noi. Stas vengono, yes. Ce a che blei tort ante gunit. Jo. Ah, ce nies che ves ful. Ne ha sai che te gun e flacrone ti come ta blei ne tort e come cit sto. Ma mi Tas sa ok. torta come convolota. Ah? Ma mi sa torta come convolota. Ah, l'onea. E mu? Cataluia. Catalunya, yes, Leonin me hub, borim e kam shku qëtu goni. e kopej tjetër kujna. E di për bosit. O një zotri lulli me 230 vetë. O e di njerës. Ajde njerës, shpëndonë në lojken. Ajde. Njerës. Ndokët flakonë me Vai zona. Ce afla cu numele zona? Na. Ina famdele seki. Ce-și bani azi, mă mafi tăne de leu. Mu, acum unde i-am oblocu? Porra. Spomoi mamei. Ni o smoi mai. Măsărai. Se po më thumë mu, mos re. Që da ato të këshyron? Jo, po më shumë dhe kush. Po, ku i keni gonin? Qëta është njerë, ma ka dalë, ku i keni gonin? Gonin nuk ju ik, qëta është vjerë? Ku i keni gonin? Ma të qëmë? So vita i kon live. Nuk interesanti. Ta shë mërë të... Unë një e burim, ta shë mërë telefonin, hinte Ja. une, e këshu së vete e ko. 1500 i pat. Ne. Njerëz, më sëmë pytni se pëshini që s'po fulli dhe nuk di sanë, okej? Okay? Unë e di, hajtë fërë, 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 gone nuk është këtu, hajtë fërë, që po da me gjuti. Ose kam për artame për tjetër që ka për vesin. Për e zonën, ha? Për malësorën. Hajde njerë. E po të lekë zvishën. I do të pëllu, javër. Ty me Po, njëshkë. aja gjujte? Ako. Po të Unë zvi. flakon, po me të gonit i fut. Njerës, gonit, shka mi mor dhe hopa? Valoj për ranë, se di që u shku me morë. Nuk u shku për hopa. Qa u shku? E di janë, më për më mërë me kështë. Jo, vallon jo. Pret shkruj. Unë së më shkruj se për britë me i. Shkruj më E snap. le të zanë kështu. Snap shkruj. A zden nalta? Lì se morire. No, ne vuoi te la via. Yes. Vet nani as stash të kesh në bërimi krej, stash për të estime kesh. Ja. Apo kum të... Jo. Që prit, prit njës, krejt shpërndon në lojfen. Pit njerë, qëta shtë duene, kuku, Shkruj paska, me pak, më shkruj me 2 minut. Po, ja, njerë po do, shkruj në ka arru e se dini qa, oni kena gju dje e kene arru.
Si në normal. Ne duhemi pru sana ta jo. Para 24 ore Pas më kem të. live motres, et ju po i bani kështu. S'koptaj, unës, juve s'ju koptaj. Hej, jeni 1500 vetë anë, edhe qëtë 260 vetë, këtë mund bo follow kësë më ka. Së harroni, hadë po shkojnë a 57.000 sonë të bojnë. Hadë një asë, po du mi bo një gjallë, Një dhejsh. këshin e harru ato, ja. E kuptoj? Që të kujta? Që? Pa marrve, aha! A, një zi, një Jo, pëjtë Gurë të shtash jem njerë Së kërë më zonë Po, po, të janë i të kërë më shtash Jo, më të janë i për pizza Vjen, bibi A, njerës Ju shëfonës Jo, që do makë, dy makë e përinë Pejt, da kran E njës, më falë se i lypa Njës, ati që ka të re Ja nisa me hongër Më të halë qipë, da të qipë sa më sa E, e këtë nëjnë E këtë nëjnë E ati një Ui, kajtë, koni zemër, koni zemër. Koni zemër. Si ka vajtë, s'ko njëve. Brema për qipësa. Që, e një që, Coca-Cola ma i malë se borimi. Që, aso më në s'ko. Pina, fa ndi e qëmë. Brema për vajtë të qëmë. Po lo një më dole, lo në nej. Ku? Me të da perë. Ha? Me doks Mirë e ke bo, vëlla Jo, një me u dashtë Ore Dhe tani unë e këmë dzirë Na Ej